Ruçto. E vetë mja gjo e bukur që jashtë kur vjen të bërberi, ashtë që jashtë i vetë mi vend që mund është me e po rrashtën të anë për e aty. Ma të regon dhe herë më në bakarë, iso bukur. Kjo ashtë zëve zëtëri, kjo ashtë Samiri, bro. Po që fa qethet më ka bo, mërë, nuk e di dhe më fa. Bo. E? Do thoi njerëzit, pëse qethet është të Samiri? Qa do i thoi na? E para punë që herë, kam 3 ditë që i kam prenotu, se veç sot ishte lirëshu. Lo pëshin durët. Panderët. Edo shto? E vetë mja gjoj e bukur që jashtë kur vjen të bërberi, ashtë që jashtë i vetë mi vend që mund është me e parë rrashtën të anë për e aty. Ma të regon dhe herë më në bakarë, iso bukur. Kjo ashtë zëve zëtëri, kjo ashtë Samiri, bro. Po që fa qethet më ka bo, mërë, nuk e di dhe më fa. Bo. E? Do thoi njerëzit, pëse qethet është të Samiri? Qa do i thoi na? E para punë që herë, kam 3 ditë që i kam prenotu, se veç sot ishte lirëshu. Lo pëshin durët. Panderët. Edo shto? E vetë mja gjoj e bukur që jashtë kur vjen të bërberi, ashtë që jashtë i vetë mi vend që mund është me e parë rrashtën të anë për e aty. Ma të regon dhe herë më në bakarë, iso bukur. Kjo ashtë zëve zëtëri, kjo ashtë Samiri, bro. Po që fa qethet më ka bo, mërë, nuk e di dhe më fa. Bo. E? Do thoi njerëzit, pëse qethet është të Samiri? Qa do i thoi na? E para punë që herë, kam 3 ditë që i kam prenotu, se veç sot ishte lirëshu. Lo pëshin durët. Panderët. Edo shto? E vetë mja gjoj e bukur që jashtë kur vjen të bërberi, ashtë që jashtë i vetë mi vend që mund është me e parë rrashtën të anë për e aty. Ma të regon dhe herë më në bakarë, iso bukur. Kjo ashtë zëve zëtëri, kjo ashtë Samiri, bro. Po që fa qethet më ka bo, mërë, nuk e di dhe më fa. Bo. E? Do thoi njerëzit, pëse qethet është të Samiri? Qa do i thoi na? E para punë që herë, kam 3 ditë që i kam prenotu, se veç sot ishte lirëshu. Lo pëshin durët. Panderët.